Pas përmendjes së borës nga Ermal Mamaçi, reagon Angelina Hadrxhonaj. Ditën e dieshme, xhiron e portaleve e ka bërë videoja Ermal Mamaçit, teksa përmendte borën në Big Brother VIP. Madje Triksa nuk ka pranuar as të shkojë të darkojë me Donaldin, pasi ka qenë e mërzitur nga kjo situatë. Në një postim të Ermal Mamaçit ka reaguar edhe kushurira e Triksës, Angelina. Ajo ka komentuar në postimin e Ermalit dhe shkruan: Ermal, për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Sepse si që the dhe vet, jemi miq, edhe të siguroj që nuk është prekur nga përmendja e personave të tret, sepse Triksës i janë futur parashuta të tilla me provokime, dhe nuk ka reaguar sepse nuk i intereson, por është prekur nga batuta pa lidhje e Zotit Salsano Rapi për vrasje e therje dhe të qeshurat histerike të banorve që ajo i kusëndëronte shumë të afërt. Ti e fillove, po u përkejsua nga të tjerët që qeshtin akoma me humor të 95-ës. Kaq, Triksa ka të drejtën e gjithë botës të mërzitet me çfarë vendimi të doj, sepse boll ka duruar, shkruan ajo. Thank you.